Në Kosovë është mbajtur gjysëm maratona ndërkombëtare Prishtina 2015 me moton Vrapo për paqe dhe tolerancë. Ky aktivitet mblodhi rreth 1400 pjesëmarrës nga gjithë bota. Nga Prishtina jofton korrespondenti Leonat Shehu. Në Kosovë mbajt gjysëm maratona ndërkombëtare Prishtina 2015. Gjysëm maratona e Prishtinës me moton Vrapo për paqe dhe tolerancë mblodhi shumë garuz nga gjithë bota. Interesimi i garuzve për këtë maraton si pas organizatorve ishte i madh dhe kjo shqit një ngjarje me rëndësi në përpjekjet për të thyrë izolimin e sporteve të Kosovës. Kryetari i Federatës të Atletikës së Kosovës, Halil Sulejmani, thotë se ky është viti i 15 me radhë maratonës së Prishtinës dhe se si pas ti ky vit është edhe më i veçant. Andaj është për herë të parë që mbahet si antari i jafit me që me 15-4 të këti viti, Federata Atletike e Kosovës është bërë antarja 214 e shtëpijës më të madhe botërore, andaj vërtet këtë garë e organizojmë në qytetin e Kosovës, për qytetin e Kosovës, të ku në këtë garë marim pjesë po thuaj se bota në miniaturë. Andaj sepse këtu mbajnë marim pjesë garë nga të tërë bota, po të ke filluar nga Kosova, regioni. Zoti Sulejmani thot se atletët nga Kosova janë të gatshëm edhe për garën ndërkombëtare. Thjesht momentalisht ne kemi 5 atletë cilësor, se të cilët vërtet kishin për marë pjesë garën ndërkombëtare, sigur shok të tjerë, me siguri kishin me qenë mesin e shumë të tjerë në botë, andaj ne jemi të përgatitur që nga viti 1991, prej se ekziston Federata Atletike e Kosovës, kemi punuar asnjëherë si mindal, duke marrë pjesë në gara si mbrenda edhe ashtu jashtë, por jo të barabartë jashtë, sepse nuk kemi qenë antar të javit. Me që jemi tani tutje me siguri, ndoshta edhe në Baku, tani cili do të mbahet muajin e 6, besoj që aty do të marrim pjesë, por sigurisht në kampionatin botëror në Pekin, ku do të mbahet me 20 gusht, ku sigurisht do të jam edhe unë atje si pjesëmarrës i pranimit definitiv Federatës Atletike të Kosovës. Zoti Sulejmani thot ndërkaq se sfidë mbetet mungesa e infrastrukturës dhe mjeteve financiare për atletët e Kosovës. Sfidë kryesore është edhe mjetet materiale, por mendoj që ne jemi të përballueshëm si popull, jemi fuqishëm me një angazhim shumë kem entuziast, të cilët vërtet dojnë të mirën me këtë sport, sepse kjo është sport edhe individual, kur nuk është i përcaktuar numri i garuzve në ndonjë garë, dhe besoj që me aftësit dhe me punën tonë, dal nga dal do t'i arrijmë atje ku të gjithë e dëshirojnë në Kosovë dhe në botë. Gjysmë maratona prej 21 kilometrash e mbajtur për të 15-ën me radhë në Prishtinë, mblodhi rreth vetës rreth 1400 garues, ndërsa edhe kësaj radhe garuesit nga Kenia dolën fitues të saj. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.